Më shumë se 70 tregtarë të fruta perimeve dhe bulmetit kanë firmosur një peticion drejtuar Këshillit Bashkiak të Korçës, duke kërkuar uljen e tarifave tek markata e re e shijes, ku pritet të zhvendose në fund të muajit. Çmimet sipas tyre janë të papërballueshme, pasi nuk dihet se si do të jetë ecuria e markatës dhe me të ardhurat që ata nxjerrin mbajnë familjet e tyre. Më shumë se 70 disa veta kanë firmosur, se pagesa është shumë e lartë. Edhe nuk e përballojmë dot me këto të ardhura. Ne këtu e të zbëjmë punë që kemi 60.000 leka, ja vajtë i ora 10 e ca, unë s'kam vënë që në peshe. Si do përbëllojmë andeja? Tërë familjarë janë, me këtë pazar rojmë. Ku t'ja dërzuat peticionën? Këshillit Bashkiak, ja la më zarfin, i lashe në numër telefonit e tha që do të njoftojmë që vendim do mere. Ta që shikojmë me presi përgjigjen, isha la realizohet se me atë pagese nuk e përbëllojmë dot. Po të tërë firmosën. Si këtë edhe edhe në tërë pazarin, me zazavate, me tërë, ata që do vjen dhe poshtë. Ne posta këtë në përgjishë, nuk vejmë asë ljarë janë dhe ja. Ta shme të pagesë ose aridot. Kemi aplikuar me të tërë, kemi aplikuar edhe vendet dhe këtë saktuar. Tarifas tek markata e re u miratua në mbledhjen e muajit shkurt të Këshillit Bashkiak të Korçës dhe varion nga 7.000 për tregtarët e erzave dhe deri në 20.000 është çmimi dyqaneve për tregtarët e mishit dhe të peshkut. Aktualisht, tek tregu aktual, tregtarët paguajnë nga 6.000 deri në 20.000 që janë çmimet për dyqanet e mishit.